Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Rogerti më ngacmoi seksualisht, ish banorja trazon rjetin. Ish banorja e Bigut Egi ka bërë një deklaratë që ka tërhequr vëmendjen gjatë një interviste të fundit. Teksa po rrëfente disa prej situatave që kishte përjetuar brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, ajo përmendi një episod që sipas saj ka ndodhur me Rogertin. Ka qenë një moment, unë sapo kisha dal nga dushi dhe kisha rob dyshan. E kisha vendosur dhe ne lajemi me roba banje aty. Dushin e bëj me roba banje dhe i kisha vendosur në xhep robat, por ishin të qullta. Edhe rob dyshanin e kisha vënë te krevati. Ishim të gjithë, ishte dhe Juela dhe Rogerti. Në momentin që po mblidhja robat, aty thash pas kam lagur krevatin. Dhe ky tha, vi unë do ta thaj. Pse të ma thash ti, i thash? E po nga dhjami jot, ma ktheu. Më pas, gjatë intervistës, Egi u pyet se përse nuk ishte reaguar publikisht në atë moment dhe nuk e kishte ngritur këtë çështje më herët.